Thua shpesh se do ikësh? Dhe s'ke ndërmend të kthehesh më. Thonë se njeriu kur lind edhe vdes është gjithmonë një. Kënga është "Eja dhe ti me trenin tim". Është një gjë që unë e kam bo me vllajin tjetër, me Leonardin. Edhe Irisi vet nuk e kishte një gjuhë dhe nuk i kishte kushtu vëmendje. Unë e ndjej që jemi dy. "Do ta kënojmë pak bashkë të këngën tënde", tha. Edhe okej, e kënum dhe pastaj më tha, "Ja kështu", tha, "është jeta", tha, "mos u mërzit", tha, "unë kam kancer shumë agresiv". Po ja që doli si kur e kam shkrujt për atë. E kam shkrujt për atë. Dashuri që kam për ty do ta ruaj. Amerika ka qenë, domethënë, edhe unë ngeca i çik, për shkak të një projekti që kisha nis. Po nuk e lash emrin vetëm për faktin se kisha qef me u bo numër. Jo. Gocat fillun shkollë edhe që edhe javën e parë gocat erdhi duke qa, se i kishin thonë shokët po gënjen i gjë e tillë, sepse kishe pyet zysha qa i ke mamin, babin, që punë bëjnë. E kishte thonë aktor. Ato atje e din që duhet jetosh në Hollywood, e kupton ç'punë ke ti këtu. Merr jeta atje që se shpjegon dot, domethënë. Është rand, është vrap. E kam vujt shumë këtë pjesën, domethënë kur takojsha njerëz e gjithë që vinë në përshfaqje, thonë, "Po ti ç'a do këtu?" Pse se jemi ndarë, kemi 3 vjet. Kishte mbaruar, po dhe se kishim kuptuar mbase. Fillum të u hongër kot. Me provum që të ribashkohemi. Ti e kupton që është me rraf ujin në hava kot. Do me të një single. Janë mësu gocat, e din që divorci nuk është një problem. Jemi gjithë kështu të martum nga 2-3 herë. Vetëm unë kisha ngel një herë vetëm. Gocat fillu me qesh, e kupton, se imagjinojnë dot mu të pastru bajga, e madhja studion për inxhinieri biologjike. E vogla është kopja ime, është në dytë gjimnaz. Ka marrë malli shumë. Jam në një moment të jetës time sa delikat të mirë, aq edhe të luhatshëm kollaj. Më ka marrë malli shumë për gjithë njerëzit që kam atje në Amerikë. Unë kam 2 vëllezër, domethënë një vëlla nga babi dhe një motër, edhe një vëlla nga mami. Po shkojmë shumë mirë të katërt me njëri tjetrin, edhe pse vëllai nga mami, e kupton, nuk e ka gjë motrën time. Po janë me shaka, themi vëllai vëllait dhe motra vëllait. Është i vetmi person që mi di të gjitha. I them që të bëhet e fortë dhe t'ja dali. Goja ime dhe sytë e saj bëjmë një. Unë jam këtu edhe për te. Dashurin që kam për ty do ta ruaj. It's go, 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 go.